bën kati 4 vjetë që jemi bashku, se unë jam përfaqësuesi juaj. I zgjedhur në 2017 për në kuvendin e Shqipërisë. Në fushatën e 2017 kishte një problem të madh në të gjithë zonën, që thuaj deputeti vin, bën fushat, merr vota tikën, mbyll telefonin edhe nuk kujtohet më të kthehet asnjë në zonë. Jam ndihem mirë kur në këtë fushat të 2021-shit kjo nuk është dëgjuar në asnjë fushat të zonës. Investimi më i madh që ka qenë këtu në Amunicë është i kanalit të Arvalas, investimit që u bë për 2 km dhe besoj të gjitha tokat tuaja këtë verë vendosen në ujë. Edhe kjo është një investim që ka ardhur nga qeveria, nga Ministria e Bujqësisë. Mirë po, Amunica ka edhe probleme tjera, të cilat nuk janë bërë në këto 4 vjetë, dhe besoj që në 4 vjeçarin tjetër do jenë, jo besoj po, jam i bindur që do jenë në planin e punës time për të mbaruar të gjitha. Kandidimi im në 4 vjeçarin e parë ishte kandidimi parë imi dhe nuk e njifja shumë politikë, nuk e dija se çfarë rrugë më priste. Edhe duke e bërë këtë rrugë prej 4 vjetësh, tani unë arrit kuptoj shumë gjëra. Para njëherë që ne jemi njohur bashkë, unë ju njoh të gjithëve, njoh hallet e problemet që ka secili, edhe ju më njihni mua se çfarë njeriu jam, edhe e kam më të lehtë për 4 vjeçarin tjetër, mbasi do di të programohem më mirë. Në një farë mënyre, ky 4 vjeçar që ishte si një gur prove, ky deputeti përgjigjet zonës apo nuk i përgjigjet zonës, vin kur ka halle dhe çfarë është në gjendje që ai të bëj. Dhe them që me gjum i dhash të gjitha energjitë dhe mundësitë e mia, më shumë se aq, ishte shumë e vështirë të bëhet. Tani un aq fuqi dhe energji kam, por tani këto do t'i përdorni në mënyrë tjetër, më racionale, më pragmatiste për të ardhur dhe për të gjithë probleme konkrete. Pra, ti je më sistemuar në problemet që ka secili fshat. Ky duhet programi im i punës për 4 vjeçarin që vin. Un kam fatin e madh që këtu në këtë fshat ka dhe një kandidat tjetër për deputet në listë fituese, që është Anduel Tahiraj, është djali i fshatit tuaj dhe ju bëni me dy krah këtu në fshat. Më keni mua si deputetin e zonës, por keni edhe djalin tuaj. Do keni edhe djalin tuaj deputet, pavarësisht se ai mbulon një lagje të Vlorës, por është nga Amunica. Andueli ishte edhe gjatë kohës verës këtu me mua. Ka qenë kryetari i Partisë Socialiste dhe vazhdon akoma derisa të bëhet deputet, edhe mund të vazhdojë edhe kur është deputet, kryetari i Partisë Socialiste. Dhe kjo mua më lehtëson pak punën, se do kem dhe Andueli në krah këtu në Amunicë. Kjo është një gjë e mirë për fshatin tuaj, por edhe për mua si deputet. Fillon investimi i rrugës Peshkpi Selenic, fillon nesër dhe u miratua çdo gjë. Mirë po, kjo është një gjë e madhe për zonën. Se në qofë se nuk e prek drejt për drejt Amunicën atë të ajo rrugë, prek hallet dhe problemet tuaja për të shkuar në bashkinë e Selenicës, se dolët në Vllainë dhe pasaj e keni gjithë rrugën asfalt për të shkuar deri në bashki, kështu që problemet dhe hallet që keni në bashki do t'i zgjidhni më kollaj. Pra, investimi rrugës Lumit Vlorës dhe ajo që përfol shumë loti 4 është në funksion. Edi Rama ka pas një program në Partinë Socialiste që është quajtur Rilindja Urbane dhe besoj keni lëvizur në për Shqipëri ose në Vlorë. Lungomarja që është bërë, qyteti Vlorës ka marrë një transformim rrënjësor, do të thashë, tërësor, të pa kuptushëm atë që ka qenë më përpara. Po kështu Fieri, po kështu Berati, Elbasani, Korça, në përgjithësi të gjitha qytetet e Shqipërisë është ndjerë ndryshimi nga rilindja urbane, e cila më vonë pastaj do vazhdoj me rilindjen rurale. Pra, ka ardhur zhvillimi duke u bërë në qendrat më të mëdha të populluara dhe do vazhdoj zhvillimi drejt periferive ku ka zhvillime problemet bujësore. Në parlament kemi kaluar një ligj që është 20-20, i cili nuk ka nevojë më për azhurnimin e tokave, por azhurnimi i tokave do bëhet nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës në bashkëpunim me bashkinë, pra do të zgjidhni ato problemet tu vetë me njëri tjetrin. Kush ka AMTP, AMTP-t janë të padiskutueshme, kthehen në certifikata pronësie. Pra ka pasur zhvillime të tilla që ndoshta duken të ngadalshme, por që kanë për të dhënë frutet e tyre në këto 4 vjet.